Vendimi i sotëm ose njoftimi nga ana e prokurorisë së posaçme i akuzës ndaj zotit Berisha për korrupsion pasiv është një nga treguesit thelbësor për dështimin e reformës në drejtësi. Përse? I vjen me 500 faqe pa shtuar asgjë, firmos Rama fajsohet Berisha. Është shtej logjikës juridike normale të çdo gjëje. Element tjetër që përfshihet tu ka të bëjë me vettingun. Ata njerëz që janë marrë me këtë çështje kanë probleme me rekordet kriminale, me dosjet e ardhur nga partnerët, një pjesë e tyre. Pra janë njerëz të shantazhueshëm, të cilët kanë qenë të detyruar të veprojnë sipas një porosie të caktuar.